Përshëndetje tonë, unë jam Eci Ma. Në fund erdha ajo dita me bo setup tour 2 ditë ku mungu edhe ma në fund pe tash do na mu kthy gjithsysh me bombardime, sikur në Hiroshima me bombardu me video, mas pari po shkojmë në dhomë teme, po qështu që do na me hi në dhomë në lasë se kumë regullu, po do na me hi direkt aty të ku e kom kompjuterin une, që kumë në apelqin shumë. Njave që kom ndru vendin, qëtu, mu nuk e kom kaltërt në bas, po veç e kom bardhë, du me thonë s'kom o kaltërt në dhomë të eme. Tash, do na me hi te vendi aty edhe me këqyrë, që shë kom drejqë veç vendin i kompjuterit e kom ndru, unë e kom thonë se duhet me qitë këtona, tjetër onë kompjuterin, po puna që e kom dritaren edhe ma mirë për kamerë ose diçka nëse bëj ditën, ma mirë është këto në atë dritarja që është që kom vendosë petë kompjuterin me lonë që aty ku e kom pasë. Po him tash edhe nështë api u pelqen edhe që kjo frizura që e kom ndryshu, i kom rritë pak flokë, 3, 2, 1 edhe po him. Që o bo kështu mëre, dera më shetë. Ej! Kusho është falë? Që është kusho? Unë jo mëra e meci. Në dhonë teme. Olio, po olio meci, kush jetë ti? Që është kusho? Unë jo meci, du me hi në dhonë teme. Ku? Jetë zbre boju. Që është? O jara, delë më piderës, largohë mu kush je falë. Që është kusho? Unë jo meci, du me hi në dhonë teme. Këthe mu mëra e burë, heku, piqitujtë, se po dalë të fusë shumë plakë, unë jo meci, jo më të punu, që tu më sëmë pengohë. Që është ti e meci, mërë burë, unë jo meci? Qërë ma dhejnë ma du me i në desktop temin me këqyrë që është? Qa ka bot mërë dhejnë ma qështu? I kokali largo mu për derës! Qërë e dhejnën? O, baju, largo, hec! Pse mërë mu largu për derës, une? Prej 2 minuta e qëta shdallë, prej 2 minuta. Për 2 minuta, jo për 2 minuta, po qëta se nuk jo mu me i mranda edhe ku po folë t'i njëti në zonë si kur temin e paske. Jo, jaran, ti e paske zonin si kur temin, e une duhet me dvetë kushit e dhe prit që ty. Hajta, që po t'presh. Nuk di pse, nuk di qa u bo, kështu qa u ka bo, djema veç nuk mla me i mranda e pot. Unë jo meci a i po thot që meci po do me bo aj vet videon, edhe zdi qa u ka bo. Tung o budal, tung. Hajt se unë e kom ta në zonë randin ty, kime po? Pirdhu. Hajt që fa njeri, shim.